Mëngjes, përshëndetje gjithë teleshikuesve nga unë Handicap Gjiu, mirë se vini në transmetim drejt për drejt në Report Televizion, mirë se vini dhe mëngjesin e sotëm në emisionin Shtypi Ditës dhe ju. Spare dhe të kemë si që të njemi me titut kërësor të gazetave për sot, çfarë shkruhet në gjithat përditshme që kam drejtur në redaksi, në numër e kësajt marrë për datën 2 gusht të vitit 2022, dhe në pas dhe të kemë si që të komunikojnë se dhe kone dhe temës së ditës. Nalim më shumë të situata në verit Kosovës edhe gjitha reagimet. Por pasur në shtypit e njësi me gazetën Panorama, cilën në këto momente kemi në ekran dhe fillojmë me zhvillimin kryesor për kryartikullin. Afatet për tapin, si bëhet regjistrimi i shtëpive të para viteve 91. Kush përfiton për sipërfaqet deri në 300 metra katror, kalimi pronësisë së ndërtimit dhe trualli kryhen pa pagesë. Historia horror në mes të Tiranës, si 51 vjeçari rrahu për vdekje komshiun për një vend parkimi. Dëshmit e banorve, Alban Mëneri ishte problematik dhe i dhunshëm. Foto është edhe vendi ngjarjes, pra një ngjarje rëndë regjistruar pak ditë më parë këtu në kryeqytet. Eci më tej. Çështja e detit, qeveria ka shpenzuar 1.8 miliard lek pa autorizim nga presidenti për marrëveshjen me Greqinë. Zbardhet kontrata sekrete, qeveria miratoi dy pagesa, një për kompaninë e konsulencës dhe një për Akshin. Në foto është momenti një prej mbledhjeve të qeverisë shqiptare. Skandali nepotizmi në sistem, vajza te hetimi i ati shef sektori tezja në doganën e Durrësit. Mbështetja ekonomike, familjet në nevojë, syt nga qielli, paketa antikriz shtyhet në shtator. Reciprociteti, Kosova kalon 24 orë tensioni me Serbinë, në Bashkimi Evropian organizon takim Kurti Vučić. Dokumentet sekrete, siguratis në Jugoslavi, Nikol Hysaj, pasi dhe konspiroj sigurimin e shtetit dhe u përndoq 6 vite. Letra e Recep Kollit për Enveri në Korik të vitit 1979. Së fundit jemi me dy opinionet dhe analizet e ditës sot, që të plota mund të lezoni në brëndësi. Pëllum Nako shkruan një beratas i mirë. Nga Gzim Tushi keni mund si të lezoni politika, politikani dhe shpërdorimi i gjuhës politike. Këtë ishen gjitha zhvillimet dhe materialet e pasqyruara në gazetën Panorama në numrin e kësajt marte, me dhe të lëm pas këtë të përditshme për të vijuar me gazetën Tema. Jemi me gazetën Tema në këto momente, shohim në ekran edhe zhvillimin kryesor. Dosja i M, rezidenti, agenti, informatori, strehuesi, si i bënte bashkëpunëtorët sigurimi i shtetit. Intervista Agron Jack Marka i Zoti Meta kërko dosjen tënde dhe bëj transparencë për akuzat e qeverisë. Zbrit poshtë se ta tregoj unë punonjësi i RTS-s rreth për vdekje mësues Nikolinin që ndërhyri për të ndarë sherrin mes agresorit dhe një gruaje. Alban Mëneri, montazhieri i RTS-s, ka goditur për vdekje mësues Nikolin Stakën që e kishte fqinj. Mëneri po debatonte me një grua për vendin e parkimit, ndërkohë, detajet i gjeni në faqen 6. Rëfimi tragjik i të mbijetuarës nga kampit e Pelenës, nëna vetëm qante, ajo ishte e re dhe ata të komandos i bënin shantazhe e provokime. Rubrika dosier vjen në faqet 10-11. Populli i 2 marsit në urdrat e zyrtarve të Edi Ramës. Rubrika përditshme antena brenda familjes. Muli po bën plane si të konkuroj brisin e tatimeve. Familjet në nevojë me syt nga qielli, paketa antikriz shtyhet për në shtator.
Fokusohemi edhe tek opinionet e ditës. Merë bazë shkruan pse SPAK duhet të sqaroj identitetin e Ilir Metës para hetimit të tij. Ish presidenti i Shqipërisë Ilir Meta mund të gjendet para veprës penale të falsifikimit të identitetit të tij. Është fjala për përdorimin e tij në opinion e plotë në faqen 8. Shkrimi i radhës vjen nga Frok Çupi. Pse spionët dhe tregtarët tyre u zbuluan pikërisht tani? Nëse ky parlament shkon në pushime, atëherë nuk ka pse të kthehet më. Duhet të ndërtoj sigurinë, të bëj ligjet që të rrethoj spionët dhe të korruptuarit hajdutët që mbajnë në drynat, analizon Frok Çupi. Opinioni i fundit nga Edmond Arizaj, disave u shtequr e drejta e detit dhe diellit. Nuk ka pushime për të gjithë, nëse pushim quanjet kohën në bregdet pasi keni vrarë mendjen 2 muaj ku do të gjeni lekët, keni bërë 3 javë hesape sa shkon dhe sa ju mbeten, keni planifikuar sa dreka. Kishte edhe opinioni nga Edmond Arizaj, edhe gjitha këto opinione keni mundësi t'i lexoni pranë Brëndësi në faqet 8 dhe 9 dhe po ashtu mund të gjeni në Brëndësi edhe gjitha zhvillimet e faqes parë të gazetës Tema. Ne lëm pas edhe këtë të përditshme, më njëherë kalojmë në gazetën shqiptare, pas gazetës Tema e radhës është gazeta shqiptare. Do shohim në këto mende, në zhvillimin kryesor është ajo se çfarë ka deklaruar gjatë ditës djeshme kreu i Partisë së Lirisë Ilir Meta. Meta, qeveria po pushon, por vjedhjet në dogana nuk ndalen. Kryetari i Partisë së Lirisë, gushti muaj më i nxehtë i denoncimeve. Meta e mëron Brisida Shehajn, koordinatore kombëtare kundër korrupsionit. Pushimet nuk janë alternativë për Partinë e Lirisë. Në foto pra shkreu i PL, pra Partisë së Lirisë, Ilir Meta në daljen e djeshme për mediat. Vjojmë opinionet e ditës. Kastrioti Islami shkruan nga boshatisja e vendit drejt cënimit të ekzistencës së kombit. Nga Enver Obelli mund të lexoni, Kosova po e paguan çmimin e marrëveshjeve të dëmshme. Dhe vjojmë në këto momente ekzaktësisht me situatën në Kosovë, në veri të vendit kryesisht, tensionet në Kosovë, Berisha, Rama rreshtohet krah Vučićit, Begaj i telefonon Vjosa Osmanit. Shëbat e vlerësojnë të lishëm. Kryetari Partisë Demokratike, a i heshti për 24 orë, pastaj u ahodhi fajin në fshatarve serbë. Ecim me tjera ngjarje dhe zhvillimin nga aktualiteti që pasqyrohen nga gazetën shqiptare. Performanca, raportimi me IFRS, fitimi sektorit bankar në rritje 27% për 6 mujorin. Ndihma familjet në nevoj me sytë nga qielli, paketa antikriz shtyhet për në shtator. Si të aplikoni ishtë përndjekurit listë e re me emrat e përfituesve, dokumentet, kadastra, legalizimet, emrat e pronarve për Sarandën, por edhe për Korçën, skandali në dogana, ja rastet e reja të nepotizmit, ligji për parandalimin e konfliktit të interesit ndalon punësimin familjar. Vajzat e hetimi doganor, i ati shef sektori, tezja në doganën e Durrësit. Edhe së fundmi auditimi, politikat mjedisore KLSH, pra kontrolli lart i shtetit, bashkit nuk kanë struktura dhe as fonde buxhetore. Ishin në gjitha zhvillimet e gazetës shqiptare në numrin e kësaj të martë. Do të kemë mundësi që të zhvendosemi me gazetën Dita tashmë. Materiali kryesor në gazetën Dita është një material ekskluziv, ekskluzive nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Do të shohim me gjitha detajet. Ku ndahem me Pascal Milon, pra ekskluzive nga SBA, ku ndahem me Pascal Milon. Xhelal Gjeçovi, replik me Pascal Milon për dy vëllimet mbi lansh për luftën antifashiste nacional çlirimtare të botuara kohët e fundit. Mukja dhe e ashtu quajtura luftë civile në Shqipëri gjatë luftës së dytë botërore. Përse Enver Hoxha nuk mori pjesë personalisht në mbledhjen e mukjes dhe pse nuk u pranua marrëveshje e famshme nga fronti antifashist nacional çlirimtar?
arqoja jo vërtet në luftë civile, apo shërbeu si casus belli për të justifikuar bashkëpunimin me okupatorin nazifashist. Spekulimet me çështjen e Kosovës, plot faqet 10 dhe 11, pra Xhelal Gjeçovi, replik me Pascal Milon. Antiterrori kishte dyshime, po vinin në Shqipëri, të bëhet çifti iranian me shtetësi gjermane. Si u shmangë përplasja, çfarë ndodhi në veriun e Kosovës dhe gjithë reagimet zyrtare? Procedurat si të merrni online rezultatin e provimeve të shtetit, vlefshmëria pa afat. Dhe në zhvillim të fundit në pjesën e sipërme në këtë të përditshme, nga Bedri Islami, pikturat e Ramës nuk janë alibi e Metës. Edi Rama mund të jetë gjithçka, por kjo nuk përbën alibi për të shkuarën e Ilir Metës. Sa më shumë që mburoja e tij të jetë e shkuara e shefit sotëm qeverisë, aq më tepër njeriu mund të dyshojë mbi të vërtetat e tjera, analizon Bedri Islami. Dhe nga gazeta Dita, së fundmi kalojmë tek Panorama Sport. Jemi me zhvillimet sportive, sparje edhe me lëvizjet në merkato, pra me tregun e shitbleries së futbollistëve, mbrojtës dhe sulmues dopjo goditje e Kuksit. Ekskluzive, klubi merr portugezin Tiago Ferreira, ka qenë pjesë e kombëtares U21, akord edhe me boshnjakun Jovo Lukic, kartoni u vlen nga 400.000 euro. Partizani pret Gurin, Hoti dal kampion edhe me demat. Në foto janë pra futbolisti aktori Partizanit Angjill Hoti dhe sulmuesi Guri, që aktivizohet tek shkëndijet e Tovës. Opinion nga Besnik Dizdari, 60 vjetori Shqipërisë në Kupat e Europës që trondit kampionatin e sotëm. Kapiteni Gurishta, rumunët më lartë se ne, por vllaznia do tjetë për titull. Tirana hum gjyqin me Torasën për 38.000 euro. Fantazisti Argentinas fiton në FIFA kundër Bardhe Bluve, zbardhet edhe vendimi i plot. Kurbinasit Laçi kërkon trajner me Zani drejt rikthimit. Shumë edhe zhvillimin nga futbolli europian. Djalli gjen fantazist, Kakaja i ri, De Ketelaer zbarkon në Milano. Intervista Ronaldo, Juve, Inter, Milan, i ja kush del kampion, bëhet fjalë pra për Ronaldo fenomenin, brazilianin Ronaldo, cili analizon ekipet e Serisa. Inter, Alexis Sanchez ikën, Reali ofron shkëmbimin Asensio Barella. Qoka Gjermanësh, Habia në Myni, Bayern i blen edhe shoferin e Manes. Xhixat e United, Cristiano u kthye në fush, por bën sherr me trenerin Ten Hag. Shpenzime pa fund, çmenduria Barça nga faliment në mbret të merkatos. Ishte gjithçka dhe nga zëdhën Panorama Sport dhe kjo ishte gjithë pasyre shtypit për ditën e sot me numri kësajt martë e për datën 2 gusht të vitit 2022.